Në datën 15 qershor në Shqipëri do të rihapet transporti publik. Lajmi u konfirmua nga Ministre e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku, e cila bën me dije dhe rregullat bazë që duhet të ndjekin udhëtarët. Ministria thotë se autobuzët do të jenë të mbushur në 70% të kapaciteteve të tyre, ndërkohë që të gjithë pasagjerët duhet të jenë me maska. Transporti publik në vend u mbyll që në datën 11 mars, pas shfaqjes së rastit të parë me koronavirus. Tani në karantinën e pandemisë, mbeten vetëm klubet e natës dhe transporti ajror. Ndërkohë, përfaqësuesit e shoqatave të transportit më herët kanë lajmëruar se do të dalin të hënë në protest me një sër kërkesash ndaj qeverisë. Ata duan heqjen e aksizës për blerjen e naftës, subvencionim me 50% të ngarkesës në llogaritë e operatorëve, bazuar në lejen e udhëtimit për të kuptuar sa kapacitet ka mjeti, si dhe zbritjen e TVSH-s e faljen e taksave vendore. Deri tani, Ministria e Transportit nuk ka reaguar ndaj këtyre kërkesave, ndërsa drejtues të shoqatave të transportit publik dhe operatorët kanë folur për kostot financiare të parikuperueshme për shkak të mbylljes nga pandemia. Ata kanë paralajmëruar edhe rritje të çmimit të biletave për udhëtarët si një mundësi për rimëkëmbje.